12 milion dolarë është dëmi vlerësuar deri më tani që kompanit e sigurimit duhet të paguajnë të prekurve nga tërmeti, tek të sa vlerësimi në teren nuk ka përfunduar. Dritu e si Komitetit të rindërtimit Arben Ahmetaj, gjatë një tryeze me kompanit e sigurimit, ka kërkuar që të paracesin listat e përfituesve të dëmë shpërblimit në mënyrë që të mos ketë një fatur të dyfisht për shtetin. Shifra dëme total shkon gati 12 milion dolarë sot, pra me këtë vlerësim që jemi akoma largë vlerësimit final. është dhe tyrë e autoritetit e AMF-ës, por edhe juaja që listat e qytetarve të cilë do të përfitojnë nga dëmë shpërblimi, të depozitojnë zyrtarisht edhe me uh, Komitetin e Emergjensës uh, dhe pastaj institucionet e tjera do përfitojnë nga kjo informacion, në mënyrë që të mos bëhet një dëmë shpërblim i dy fisht. Kompanit e sigurimit nga nga tjetër, i kanë kërkuar qeverisë që të hartoj një liqë të posaqën për sigurimin nga katastrofat natyrore. Nërtimi i një ligji pavones dhe një strukture ligjore pavones për mbrojtjen e interesave të konsumatorve të qytetarve në mënyrë masive, jo të ndarë, është i do mëzdoshëm, pavarësisht pavarësish kostove. Sa mëj shtrirë tjetë këllisht dhe sa mëj gjërë tjetë, A që ma jullë të shprimi sigurimit, që varion nga 10 dhe në 50 euro në vit për një banes, dhe kompensimi do ishte shumë i madhë. Se si pas të dënave zyrtare të autoritetit të mbiqyurjes financiare, deri më tani a registruar 1923 banesat të siguruara që kanë pësuar dëme nga tërmeti. Pjesa më madhe e tyre janë të blera me kredi.